Vos te pones el salterino. Po Lorin çik çu mërket. Wow. Po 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 duhet vetëm me jashtë me provu fillimin, te kesa më zbut pak. Po që ti dalit qumshi, ti ke. Po jo se i ik prandaj vetëm më njërin dorë. Ja prit, mbaj çik ta mbaj unë. Jo, jo, s'ka gjë. Wow. Wow, wow, wow. E po sa të vëj lindin. Kur nuk kanë me marr kesat atë. Wow, wow. Ku? Po e ka se pse ka... Nuk është pasur. Për për se ka frikë, një në shumë. Na, ajde këtu shpik. Mbaj të koka. Na, atë për bëj. Ajde. Lozi. Lozi urime për kushurin. Mos është qëtë.